mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Ju, banorve të nderuar të Durrësit të Ri, mirënjohjen time të thellë për të gjithë mbështetjen tuaj. Mirënjohjen time për këtë pritje të zjarrtë. Kënaqësinë e veçantë që unë vi sot këtu tek ju për të paraqitur si qyetar, kandidat për qyetar të parë tuaj dhe të bashkisë Durrësit, Ardi Mukën. Një qyetar, birë të Durrësit, njeri të përkushtuar, të aftë, të ndershëm, biznesmen i suksesshëm, të cilin ju e njihni. Ardi Muka, në gjithë dërmtarinë e tij, e ka qa me djersën e vet, e ka qa me djersën e ballit, nuk ka shtrit ndonjëherë duart qeverisë, është përpjekur një pjesë të pasurisë tij ta ndajë dhe me komunitetin. Ju garantoj, demokrat i vendosur, ju garantoj se çdo vot për Ardi Mukën do shtrohet në shërbime ndaj jush, do shëndrohet në shërbime ndaj fëmijëve tuaj. Ju do keni tek Ardi Muka zyrtarin shërbëtor të qyetarëve të Durrësit të Ri dhe të mbar bashkisë së Durrësit. Të dashur miq, 6 marsi është një ditë jashtëzakonisht rëndësishme për Durrësin dhe për Shqipërinë. Ditë që Durrësi dhe Shqipëria pret ndryshimin e madh. Pas 22 vitesh, qeverisje socialiste Edi Ramës, Vagjush Dakos, nuk i mbetet asnjë drejt morale për të kërkuar votën qyetarëve të Durrësit dhe aq më pak qyetarëve të Durrësit të Ri, të cilët të 22 vite vetëm i kanë diskriminuar, diskriminuar, diskriminuar. Në 22 vite, në qoftë se do kishte ndjeja njerëzore, në qoftë se do kishte përkushtim qyetar, Bashkia e Durrësit do kishte ndërtue në çdo skaj të Durrësit të Ri infrastrukturën më moderne. Por e vërteta është, e ka konsideruar krejtësisht si një zonë të ndaluar, si një zonë të harruar. Të dashur miq, aq sa prisni ju ndryshimin, me të drejtë e pret Shqipëria një mesazh të fuqishëm nga Durrësi për ndryshimin për Edi Ramën, i cili në këto 9 vite ka sjell në Shqip, i ka sjell Shqipërisë dëme të mëdha, varfëri, mjerim, papunësi, por mbi të gjitha largim masiv të trive shqiptar nga Shqipëria, diskriminim të madh. Edi Rama ka vendosur mbi ju sistemin e vjedhjeve dhe të shpërdorimit të taksave tuaja. Së fundi, ka vendos të realizoj vjedhjen më të madhe në Europë, 3.8 miliard euro në 810.000 metër katror trull
në port në Durësit, ta përvecoj për kompaninë e ti, ta përvecoj me një euro, në rrasë se ajo tokë do të shitej në treg, çdo qytetari të Durësit do t'i takonin së paku 1000 euro në xhep. Në këto 8 vite, Edi Rama solli më shumë se çdo gjë tjetër varfri tek shqiptarët. Sot, rrogat mesatare dhe pensionet në Shqipëri nga më të lartat që ishin 8 vite më parë në rajon, janë më të ulta. Një javë më parë, Kosova rriti rrogën minimale në nivel në rrogës mesatare të Shqipërisë. Të gjitha këto, sepse kjo qeveri ka qëllim kryesor pasurimin e qeveritarve, zyrtarve të saj, dhe nga nga tjetër, varfrimin dhe mjerimin e qytetarve. Sot, Karshia Ardibukës kandidon për faqësuesja e Edi Ramës. Zonja Sako nuk ka të drejtë. Absolutisht nuk ka asnjë të drejtë morale të kërkoj një vot të vetme në rreth të qytetit dhe rreth të Durësit. Po pse e themun këte? Themun këte sepse zonja ka disa probleme serioze me drejtësinë. Dhe ato probleme serioze me drejtësin kanë të bëjnë me jetë njerëzish. Ajo ishte kryeinspektore e ekipeve të inspektimit të ndërtesave të dëmtuara në tërmetin e shtatorit të 2019. Ajo ka firmosur se nuk ka dëmtime serioze ndërtesat, pikrisht ato të cilat nuk ka ndryshime serioze në strukturë, pikrisht ato ndërtesa që moren jetë njerëzish, janë jo një po dysa në dosin e saj, por njëra prej tyre është dhe hotelish i Ministrisë Brendshme, në të cilën në aktin e ekspertimit ajo shkruan se nuk ka dëmtime serioze në strukturë. Ministria e Brendshme dërgoi 120 kursant pas kësaj. Fatimav, që su ndodhen natën e nëndorit të tërmetit nëndorit aty. Por ai që ndodhej aty, ai humbi jetën oficer i lartë i policisë. Kështu ka ndodhur në banesa të tjera edhe në Durësin e Ri. Ndaj dhe zonja Sako nuk kërkohet vota dhe pushteti për të mbyllë problemet të tilla. Zonja Sako është gjithashtu antare e klubit të djegësave, që është vjedhja me madhe në 30 vite pas asaj që do të bëhet me portin. Ajo ka paguar taksa tuaja në minjerën e Floririt e Diramës të Sharrë, 10 milion euro, dhe vetëm 2 javë më parë i ka dhënë asaj kompanie 200.000 euro për çka se janë, që të gjithë në ndjekje penale dhe në kërkim menaxherët e saj. Ju lutem, e thirrur
para komisionit parlamentar, ajo nuk demonstroi aty njerëzin, maturin, urtësinë e një zonje. Përkundrazi, e lëshuan nervat, e pushtoi arroganca dhe u ngrit ça oferën dhe iku, nuk dha asnjë shpjegim për 10 milion euro tuajat. A i takon të asaj, të sqaronte, nuk sqaronte dot, sepse ajo është e implikuar, fund e krye, në aferën e djegësave. Me qindra ankesa kanë patur banorët të Durrësit për diskriminim nga anë e saj në ndarjen e ndihmave për tërmetin, në dhanjen e bonove të qerave e tjere tjere. E vërteta është që të kandidosh zonjën Sako është një akt cinik i Edi Rams ndaj qytetarëve të Durrësit, po kështu dhe i Van Gjushdakos, i cili bën fushatën e saj. Miqtë e mi, krahas Ardi Muks është edhe një ish demokrat. I themi ish demokrat sepse rezulton se ai është një monopolist. Dhe demokrat s'mund t'jesh kur, po t'jesh monopolist. Programi Partisë Demokratike është programi konkurencës së lirë, iniciativës lirë dhe jo monopoleve qeveritare, jo monopoleve me shtetarë. Për kundrazi, ato ndalohen me ligjë, ato janë akte gjakpirëse ndaj qytetarëve. Dhe në qofë se keni në gjuhë në njëherë ju, në letërsi, keni lexuar në njëherë për gjakpirëse, biznismen monopolist janë biznismen gjakpirëse. I tilë është kandidati Luan Brava, Luan Hoti që kandidonë për Lulzim Braven. Asë një vot. Luan. Asë një vot. Demokratë dhe demokratë të Durrësit. Mos shkelmoni parimet dhe program në Partisë Demokratike duke votuar për një monopolist. Monopolisti është armik i biznesit, armik i iniciativës lirë, s'kemi asnjë lidhje me ta, dhe u thëmë së fund një rrëfej, a e keni marrë vesh se kush pa i bën fushatat i tani? Spartak Braho! Po! Po, po! I caktuar nga Edi Rama, gjushi për Sakon, Brava, Braho për Braven. Asë një lidhje me ta. Ndaj dhe, po e vërteta, ndaj dhe ju bëj thirrje të bashkohemi që të gjithë, të votojmë kandidatën e Shtëpisë Lirisë, të votojmë Ardi Mukën, të votojmë Ndryshimin. U bëj thirrje të gjithë qytetarëve të Durrësit të ri, të gjithë qytetarëve shqiptarë që mbështesin Partinë Demokratike, antarëve simpatizantëve të kësaj partie, të telefonojnë, të komunikojnë, të marrin takime me të gjithë të afërmit, miq të njohurit e tyre në 6 bashkitë që votohet me datën 6 mars. Të shndrojmë në 6 marsin, në ditë në fitores thel, ditë në ndryshimit të madhë, rëvë Durrësi, rëvë Durrësi, rëvë Shqipëria.